Kush është Sirati? Sirati, pra ura Siratit është një urë e cila vendoset mbi zjarin e xhehenemit për të kaluar njerëzit për xhenet. Është kjo urë e cila është qytur se është më e prehtë se shpata, më e hollë se floku, është vend rreshkitës, pra nuk mund të qëndrosh dot në këtë vend. Është një rrugë shumë e errët dhe shumë e nxehtë. Dhe në dy anët e kësaj rruge, pra e kësaj ure, ndodhen gangja ose grepa të cilët janë prej gjembash, hekri, të cilët në përmjet tyre do ditën ata që do të kalojnë në këtë urë. Dhe pa dëshim do të kalojnë, do të kalojnë të besimtarët, pra ata ndjekësit e profetit alayhis salam. Pra ata cilët do të kalojnë ose do të kalojnë me paqe, pa asnjë problemi, ose do të kalojnë me dhimbje, ose do të binë dhe do të rëzohen në këtë urë dhe do të binë në zjarin e xhehenemit. Ka një hadithin e profetit a.s. i cilë e transmiton Selman el-Farisi, radhiyallahu ta'ala anhu, thot, wa ju dha'u siratu mithla haddi l-mus, fa të kullu l-melaike me një gjuzu ala hada, thot, Selman el-Farisi se kanë gjuhë profetin a.s. ku thot, se do të vendosën ura siratit mbi zjarin e xhehenemit, thot, e mprejë thot si brisku. Dhe kur ta shohin melaiket do të thonë, o Zot, kush do të kaloj në këtë vend? Pra, ne e tërgum përshkrimin, ose përshkruan pak a shumë urën e siratit dhe pytja me vendësh, si do të kalon njerëzit në këtë urë? Dhe kur e shohin me lajket këtë gjithë dhe thonjë, o Zot, kush do të kalon këtë? Atër i thotë, Allahu Gjellë Gjellalu, hu men shirë të min khalki, do të kalon këtë, atër që unë të shiroj për njerëzve, për rëpët të mi. Atër thëmë me lajket, subhaneke ma abedinake haqqa ibadetik, illa të madhëruar jo Zot i jonë, se ne nuk kemi adhuruar ashtu si që e meriton ti. Gjithashtu e Buseri dhe Hudri, radiallahu ta'ala, në thot, se i përket formës ose cilësisë e urës siratit, thot, belagani e në gjësër, e dëku min e shara, u a hërdu min e sejf, thot, se më kam gjuar se ura siratit, thot, është më e hovë se floku, dhe më e në prehtë se shpata. Kurse në një transmitim tjetër, i cili e transmeton po e Buseri dhe Hudri thot se kam gjuhë profetin alayhis salam duke thënë të më juta bil gjisër fe ju gjallu bejna dhahërej gjehennem. Thot profetin alayhis salam në ditën e kiametit do të vendoset ura e siratit dhe do të vendoset mbi zjarin e gjehenemit dhe do të vendoset mbi zjarin e gjehenemit. Dhe i thërën sahabët, o i dërguar i Allahut, po kush është kjo urë? Atëherë thot profeti alayhis salam, kjo urë është që rëshket dhe në anë saj ka grepa të cilët janë me gjemba hekri, të cilët thot me to Allahu Xhellahu dhe Xhelaluhu do të rrëzojë atë që dëshiron prej rrobave.